Mirë mëngjes, Doniet. Mirë mëngjes. Si shije? A e mirë? Mirë, faleminderit. A mujte? Po, po. Tëna ekziston ende një stigmë për kujdesin e përhershëm, do të thonë, për mu vendos në qendra të kujdesit për njerëz të moshuar, zakonisht këshillët të familja, do të thonë, si, do të thonë, me një sy të keq, do të thonë, nëse e vendos një person, por unë kanë herë mendoj që nëse një person ka nevoja të veçanta për kujdes, do të thonë, me ndonjë smundje kronike ose në vitet kur janë personat e moshuar, do të thonë, me moshë të shtyme, kanë herë më mirë me pas kujdese profesionale, sesa kujdese brenda shtëpisë. Po, pa tjetër. Kujdesi infermierur të pacientët e moshuar, në të gjitha mjedise, qoftë shtëpijake apo spitalore, duhet një bashkëpunim së pari në mes asoj kolegiale dhe në mes pacientit dhe infermierit, në mënyrë që të arrijë një vlerësim adekuat, profesionale dhe personale tek një pacient. Që do të thot vlerësim, është puna që strategia vlerësimit nënkupton që është pjesë integrale në procesin e kujdesit infermierur, për arsye që të jetë e përshtatshme në ofrimin e kujdesit kontinuel, në ofrimin e nevojave specifike afatgjate tek një pacient. Sa është e vështirë, zakonisht kur vjen puna tek infermierët, fëmit din me qenë është ta ma problematik sepse është ma vështir me unë menagju emocionet edhe levizjet e tyne. Mirë po në anën tjetër, të moshuarit jenë ma tepër emocional. Sa është vështir për ju si infermier se në të njëjtë në kohë i keni dy profesionet, qenurit psikolog edhe qenurit infermier për me jopë terapit edhe pjesën tjetër? Kështo, është puna që në rrasë që ne e thimi punje vështirë për të miru me pacientat e moshunës e pacientat tjerë, atër ne nuk jemi infermier. Sepse në qasë që jemi betuar për këtë mision, një vetës mund t'ja arroj memrë, por jo dhe detyre ndaj pacientit. Po ashtu ne duhet të jopim për kroje edhe të ofrojmë bështetje psikologjike dhe emocionale të një pacient i moshuar, nga se ne jemi të obliguar që të punojmë në mënyrë etike dhe ligjore ndaj pacientit. Sa është kjo në realitet që po e thumë? Sepse të jetë në kohën në kontakt vazhdushëm edhe me pacient, po edhe me pjesën tjetër të kolegëve ose infermierëve tjerë. Sepse ka shumë raste në cilat doktori e bën punën perfekte, infermierin do shta sjellje nuk e ka, sepse punën e bën, mirë po sjellja, ajo afërsia me pacientin, ose energjia pozitive që mund është mja jopë një personin, nuk është si duhet. Ose e kondrë ta mundën me qenë, infermieri mundën me qenë te për i mirë, mirë po doktore e ka cilën arogante që e bën një të shtrirë në spital, me qenë në një gjendje emocionale jo fërë stabile. Gjithmonë kanë thonë që, si ma herët lovet e tjera, kanë thonë që është puna që infermjarët nuk silën mirë ndaj pacienta, po kjo nuk është e vërtit. Sepse ne jopim maksimumin, dhe ndo njëherë jemi të obliguar që të jemi ashtu, themi, arrogant për arsye për të mirën e pacientit. Sepse ata kanë ndo njerë nuk dëshirojnë që ta marrën terapin me në kohën e duhur, në njërën e duhur, të jenë, do me thonë, të ushqehen, e kështu me rrë. Po ne jemi ata infermierë që i ofrojnë mbështetje pacientit, për nevoja fiziologike, për shamull, pastrimin, ushqyerjen, deri tek veshja dhe dhënien e terapisë. Dhe kështu, onestisht thashë edhe më herët, ne jemi aq lidhur ngushtë me pacientat, sa që kur të dalim prej spitalit na kërkojnë falje për mënyrën e sjelljes që kanë treguar ndaj neve, po na jemi ata që gjithmonë jemi përkras dhe e bëjmë sa më të lehtë dhimbjen e tyre në spital. Në publik ka njërë mundet më po, edhe pse, pëse që edhe unë maherët, kërë këm po infermierët, edhe kërë këm punu, kërë këm pas punë me spital, mas luftës më patë ndodhën vëtet me qenë për këthysi i këforit, të pëthën, e patë mbrujtë spitalin, bashkë në vitin 99, me paramediks të këforit britanes, edhe profesionin e infermierit, ose motës medicinale, ose infermierit në përgjithsi, e kemi pasi një shkall drejt
drejt doktorit edhe mjekut, po tani ma vone kemi pa që ka, të më thënë, tamon, infirmeria është fush e veçant, edhe dënë tamon një trajnim të veçant që bët gjithashtu në fakultet, pëse është kogja delikate edhe është kogja specifike, po cilën mjekësia s'munët me pas sukses. Po është shumë e vërtet nga se do me thonë, si që është edhe një thënje, mjekët janë, zemra e spitalit, për infirmjarët janë truri i saj. Do me thonë, faktikisht, pa infirmjarë nuk do të ishte bërë puna atë në spitalit, nga se ne jemi ata që ofrojmë mbështetje për çdo gjë tek një pacient. Doktorët janë për shembull ata që e shënojnë diagnozën edhe na tregojnë se çfarë diagnoze ose çfarë terapie duhet dhënë një pacienti, por ne jemi ata që gjithmonë jemi ofër për pacientin dhe jemi çdo sekond, çdo minutë, çdo orë ofër tina. Je e punësuve do njëtë në qendrën klinike universitare të Kosovës në një prej reporteve? Jo, ende jo. Sepse kjo është ideja, në spitalit të shtetit, ku do në për qendra ka munges të infermjerve, sepse shumë shpesh edhe prej pacientve shohim këtë ndështa si breng që e kanë, sepse është numri i madh i personave të shtrirë edhe numri i vogël i infermjerve dhe me të drejtë se një infermjer ndështa nuk mundet me u kujdes në formën ma të mirë për 20 të shtrirë, sepse është e pa përbalushme. Sa është numri adekuat që me ndën që duhet një infermjer me u kujdes për pacienta? Një infermjer me kujdes për pacienta duhet së poku dë të jenë në ndrime. Do me thonë dë të jenë në ndrime. Sa është numri pacientve që mundesh me i mbajt nën kontrol, po ashtu me qenë 100% për se cilin për i tyre? Po, saktësisht nuk mëj me dhonë, do me thonë, një shifër, po zakonisht ne jemi ata që i përbalojmë, do me thonë, rastet e tila të pacientave, nga se ne jemi të mësunë dhe jemi të, do më thotë, përgadit të trajnun për me qysh më kujdes për rastet të tila, si që përshamë ka qenë edhe Covid-i dhe ka pasur rastet tejet të pacientat, po gjithmonë infermjarët ja ka ndalë. Pa morë parasysh të ka qenë numri infermjarëve në spital, atëherë gjithmonë ja ka ndalë. Si ka qenë koha e Covidit, të më dhënë, ka qenë koha shumë ma stresuse për punëtorët mjekësorë, si jo? Po, shumë ka qenë e stresune, sa që nuk ka njëherë nuk e dëshëm vete se ku jena dhe që ka jena të punu, po faktikisht ja kërë andarë. Në ka ngarkesë shumë të madhe dhe ngarkesë shumë të madhe psikologjike për juve. Po. A është pak edhe kjo frika, si dhe mos gjatë kohës të Covidit, frika e familjes, sepse jeni kohën personat e parë në kontakt me personat të tjerë të infektum, në front parë të rezikut, edhe mandesh edhe bara e njerëzve dashur edhe familjarve, sepse të në kohën jemi mundu me urujt, mos me pas kontakt me personat tjilë, ndërsa ju jeni kohën ata që drejt për drejt, sa dhe që me mbasa mbrojtse, po që nga njerën mujnë mos me bëndë është ta punën. Ato, do me thonë, kur ti ju bënë mirë të tjerve dhe zotit tërë, do me thonë, tronë edhe ty, nga se ne jemi atë shumë jemi kujdes për pacienta, sa që nuk kemi posër rastet e tila dhe të kë familje, edhe nuk kemi posër, do me thonë, pjestarë të familjes që kanë qenë me COVID. Sa i përket kujdesit, tash e kemi edhe shërbimin shtëpijak. Ju në cilën institucion punoni? Unë punoj vetëm në Udën e Infermjerëve të Kosovës. Në Udën e Infermjerëve të Kosovës. Po, antare komisioni. Tash të më thonë, ka kërkes të më thonë, infermjerët edhe udhtojnë, të më thonë, shkojnë në për shtëpi të pacientve dhe të personave që kanë nevoj për ta, dhe më thonë me shërbimin shtëpjak. Dhe kjo si duket e letëson punën në dy palët, dhe më thonë, edhe në karkesin e spitaleve, po edhe për pacientët shumë a e mitë, dhe më thonë se shkojnë infermjerët e bojnë një turnet, dhe më thonë në për qytet, ku dhe që ka
nevoj me vizitat të regull, ta po jo? Po, po, mm-hmm. Pa tjetër, ka rastet të tila, ku unë për shembull jam ndërtu, mm-hmm. Kur unë faktikisht kam punu në sektorin privat, në spitale private, mm-hmm. Dhe qatë shumë pacientat janë lidhur, do me thonë, me neve si infermier, mm-hmm. Hezitojnë më rikëthy në spitale private, edhe pse mm-hmm. nuk punaj atë, po thjesht neve na telefonojnë, na lajmërojnë, thujnë, vetëm po kam dëshirë me bisedu me ty, pa morë parasysh mm-hmm. a jep terapi apo jo, mm-hmm. vetëm se ka dëshirë me bashkë bisedu me ty dhe me tregu, do më thonë, gjenin emocionalit të sojës e të ti. Për afërsisht numër, nuk mëj me cikë sa janë e tek janë, po është ka raste që shumica infermierve morë parasysh që tjenë të mirë felt dhe bashkëpunus me këta pacienta, nga se në ratë që shkojnë në vizita shtëpijake, atar nuk do të pytur pacientës se qëfar ka kaluar më herët, sepse kaluar ndo një herë dhem, por qëfar ka bërësët dhe qëfar pretë të bën të ardhme. Dhe kjo e lidhë shumë pacientën dhe infirmierin. E ti vetë pse ke gjithë profesionin e infirmierës? Nga se unë e di që profesioni infermier është profesion human, mm-hmm. dhe unë jam shprej që çdo person që të mdel për bol, të jem humane me ta, dhe të jape për kroje, dhe të mundohen të jalësej dhimbjen. Mm-hmm. E saj përket numrit, a ka, do më thënë, dominim shumë të madhë të bile edhe emri i profesionit, ma herët kërë ju kemi referu, nuk ju kemi referu si infermier, po si motër medicinali, po e ka qenë e gabushme se në kuptimin që ka dhe edhe bura që e bojnë këtë profesion, pëse ka njerë me hajgari ju dhe ishim vla medicinal, masi e këne është motër medicinale, po a ka ende numër shumë atë madhë të femrave që e ushtrojnë këtë, të grave që e ushtrojnë këtë profesion, se sa të burave? Po, ka, do me thonë, ka më shumë femra, gjinis femrore që dominojnë në infermieri, po është edhe ajo mashkullore të ashtë që po dominan faktikisht në profesioni infermier, nga se si për shumë në reporti ose emergjenca ka nevoj më shumë për meshkoj, se sa për femra. Po, se mundën me pasë rastet, caktume që vinë dhe... Sa që femrat nuk mundë ndë njerë të përbaloj në punë e tyre në emergjensë. Do pëthë në këto ngarkesat fizike që mundën me pasë, apo jo? A ka ndë njëherë ngurim, hezitim prej pacientve, do më thonë që mu kujdes për ta ndë një infermer burë, se në mësu me pasë, do më thonë, ma herë, dhe më thonë, me pasë në dominim të femrave në këtë profesion? Jo, tashti nuk është ajo, nga se tashti vetëm po e shikojnë se qysh pëndjen të infermjarë ose infermjere, në rrasë që se dhone vlohën e kom infermjarë, në rrasë që vlohën jam dhe ajë silët ende ma mirë sone, por janë shumë të lidhën ngësht me njëni tjetërë. Ta është nuk po e shikojnë ashtë, do me thonë, infermjere, apo infermjarë, po vetëm se qysh pëndjen të pacienti me ata. Mirë, e saj përket odës e infermjerve, a ka ndë një kërkes, të më thonë, ndë një dialog që keni vendosë me qeverisen për kushte të infermerve, të më thonë, ndë një kërkes që keni për përmisim të kushteve, apo për rritjet numrit, futjet të lëndës, të më thonë, ma shumë në për institucione shkollore? Po ka, po endë nuk është marë, do me thonë, do një përgjigje adekuate. Qëfar kërkesa këni pas? Kërkesa ka pas të lojlojshme, dhe ato mirët si pas ligjeve dhe regulores Ministrisë Shëndetësisë. Sa është numri infermjarve në udën e infermjarve cilët janë të regjistrum? Për afërsisht, edhe është vrejt në i diferencë në vitin 2024 prej momentit kurveç se shbo liberalizimi vizave, edhe pse infermjarët kanë mujt me lëvizë dhe maheret me vizat punës, mirë po liberalizimi e ka bo mat lejt me shku me e gjetë vendin e punës direkt. Po, ka raste, po do me thonë jam ende punem ose hullantem e sepër, që ta gjejnë do me thonë statistikën ose përqindjes sa për afërsisht është bo rritja, apo zvoglim i infermjarëve do me thonë në vitin 2024.
E interesant se drejtori i departamentit i drejtorisë së shëndetësisë në Prishtinë, Sam Shkruajti, më tha super për emisionin që e keni bërë për infirmeri, temën se është baza e sistemit shëndetësor. Edhe po tregon që për shembull drejtori i shëndetësisë në Prishtinë po tregon Izet Sadiku që në Prishtinë për shembull ekipet e kujdesit shtëpiak, domthon këto ekipet mobile që shkojnë shtëpi në shtëpi për me krypunën e tyre, japin rreth 250 shërbime në ditë. Domthon i vizitojnë rreth 250 shtëpi në ditë. Kjo që shumë mirë dhe faleminderit në vërtet për punën që e bëni, siç po thotë edhe Izeti, është një me baza e sistemit shëndetësor, se as mjeku s'mundet me kry punën mirë, as kurkush, të më thënë, as pacienti s'mundet mundi mirë nëse se ka një infermier ofër vetës, se ju e keni dorën ma të butë, kisha me thonë. Info. Edhe, a ju krejnë dë njerë edhe stres, të më thënë, emocional, lidhja që e bëni me pacientë, sidomos me të moshurit, edhe nëse ndodhë, dhe më thonë, me humbi jetën? Po, atëherë, dhe më thonë, ka raste shumë, dhe më thonë që qaj shumë lidhme me pacientë, se ka pacienta, unë po flasë në sektori privat që këmë punu në spitali private, qaj shumë ka pas pacienta që ka nejë, do më thonë, me një muj, ose dy muj, dhe faktikisht... Lidhësh me ta. Po, ato lidhja është shumë emocionale me ta, edhe bënë si familjarë. Këtë janë që pjesë më të madhe ditës e ki kalu me ata pacientë, është ta ma te përse me familjarë në shpim. Po, është shumë e vërtet, edhe do më thonë e kryan atë lidhje që e konsiderën të aman familjarë tonin, edhe gjithmonë nuk e zitën që me përshkoj të vizitoj edhe të shikoj se apo merë frim, është të shumë mirë, apo ka ndimje në letë, e kështë të merodhë. Dë më thonë, pipi ka kështë, infermierët ka kanë ata ofrëmit dhe të butit si antarët familjes që i keni, e doktorat pëmdukën ka njerë dinë dhe masi kanë shumë raste dhe dinë mu desensitivizu, dë më thonë se nuk mund është në pëthënë më lidhë me se cilin pacienset botë shumë në karkese ma dhe psikologike. E që përvazhdojmë tash një intervist edhe online, dhe më thonë me mesajë me Izetin, përmendi që përmendi dhe njerë drejtori i shëndetësit në Prishtinë, përthët një histori me një pacient, e pyta me studenta pacientin, që ka do të bësh kur të rritësh, tha infermiere, pse e pyta, tha se infermierët përna vizitojnë disa herë në ditë e mjeku, shumë pak. Dhe përthën që shtu i paska thonë pacienti Izetit. Në më thonë që pasi që infermerët një me jënë në kontakt via e parë e frontit me pacient. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Për që ishit këtu edhe për punë.